Ndërkohë që ne flasim, kuventi i Aleancës për Shqiptarët është në takim apo në një tubim në cilin duhet marrë dy vendime të rëndësishme. A do të shkarkohet Arben Taravari dhe e dyta, a do të vendosë përfundimisht partia që të dalë e vetme në zgjedhje, pra jo në koalicion me partitë opozitare shqiptare të mbështetura nga kryeministri Kosovës Kurti. Pikërisht këto do të diskutoj me njëherë me Blerim Hysenin nga Shkupi. Blerim, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje për ju dhe shikuesit. Atëherë, vazhdon kuventi i Aleancës për Shqiptarët në ndrejtimin e Ziadin Selës. Çfarë mendon se do të ndodhë? Cila do të jenë vendimet? Pas pak. Së pari, mendoj që për Shqiptarët në Maqedoni mund të quhet edhe fatkeqësi për çarja e partisë më të madhe opozitare shqiptare Aleancës për Shqiptarët, e cila sado që për momentin është në pushtet, ajo kapitalin e saj politike ka ushtruar si opozit. Sotiti mendoj që thelbi i përqarjes së kësaj këti subjekti politik që ndronë në muaj nëndor, kur atëherë kur ishte bashkë Ziadin Sela dhe Arben Taravari, ku kryesia që ndrore ka vendosur që në zgjedhjet e arshme parlamentare që do të mbahen në maj, në vendim i kryesisë qendrore ishte që Aleanca për Shqiptarët të shkojë e vetme në zgjedhjet parlamentare. Por dallim nga kjo, ky vendim i kryesisë qendrore nuk u respektua nga kryetaria Taravari, i cili ditë më parë u pozicionua se në zgjedhjet e ardhshme do të shkojë si koalicion me partitë më të vogla shqiptare opozitare. Kjo nxiti me një reagimin e kryetarit të kuvendit si organ më i lartë i partisë para kongresit, i zotit Sela, i cili theksoi se për vendimet të këtilla duhet të konsultohet dhe të vendimit duhet të merret në kuvendin qendror dhe jo në nuk është kompetence kryetarit të partisë për të vendosur për çështje të këtilla. Në këtë rast për hir të së vërtetës, Taravari nuk ka respektuar qëndrimin e kryesisë qendrore që një mendim të tillë dhe një vendim i tillë të merret nga kuvendi i Aleancës dhe erdhi deri te kjo që erdhi dhe sot zoti Sela si kryetari i kuvendit të kësaj partie ka thirrë siç ishte edhe në statutin e partisë që një javë përpara të thirren kuvendarët e kuvendit qendror. Dhe sot mbahet kuvendi qendror i Aleancës për Shqiptarët, i cili u dheqet në mënyrë legjitime nga kryetari i saj, zoti Sela. Si thatë edhe ju, në rend të ditës janë dy çështje, dy pika të rendit të ditës. Njëra ka të bëjë me llogaridhënien e kryetarit të partisë, zoti Taravari, dhe dyta është vendimi që duhet merret për koalicionimet e zgjedhjeve të ardhshme. Unë mendoj që pika e pare e rendit të ditës do të tejkalohet në mënyrë përshkak se në të nuk merë pjesë kryetari, nuk i ka përgjigjur pozitivisht ftesës së zotit Sela për marë pjesë në kuvend, dhe si rjedhoj pika e dytë, unë mendoj që zotit Sela në veprimin e ti politikë si kryetari Aleancës për Shqiptarët, në dy cikle zgjedhore ka qenë në koalicion njëherë me Besën si parti politike dhe njëherë me Alternativën për të sqaruar opinionin se këto dy parti gjithashtu kanë dalë nga një proces i përçarjes ndër me vete. Dhe Sela ndjehet si që ka deklaruar edhe vetë i tradhtuar nga këto dy subjekte për shkak se ka qenë zemërgjër kur janë zhvilluar negociatat e koalicionimit dhe në fund është tradhtuar nga to. Kësaj duhet shtuar edhe duhet pas parasysh edhe një çështje tjetër, se zoti Sela ishte në prag të vdekjes nga partia VMRO DPMNE në vitin 2016 dhe zoti Sela e ka të vështirë të pranojë një koalicionim me këtë parti politike edhe për kundër faktit se fakti tjetër do të thoja që VMRO DPMNE agendën e saj politike ka shi proceseve eurointegruese i ka nuk i ka të qarta para opinionit edhe përkundër thirrjes së shumë diplomatëve ndërkombëtar në Shkup që kjo parti të sqaroj pozicionin e saj kashi procesit eurointegruese dhe siç kemi folur edhe më herët ndryshimeve kushtetuese në Maqedoni, sidoqoftë
Këto janë disa çështje të grumbulluara, e cila për hir të së vërtetës, përçarja në Aleancën për Shqiptarët është biseduar ka kohë për shkak të qëndrimeve të ndryshme në situata të ndryshme ndërmjet zotit Taravari dhe zotit Cela, dhe kjo është kulmi i asaj. Unë vetëm do të shtoja edhe një çështje për shkak se dëgjova pak më parë në kronikat paraprake se përçarjet kanë të bëjnë me pozicionimin e zotit Kurti në këtë proces. Unë nuk mendoj që zoti Kurti mund të arrijë të përçarjë një subjekt politik në Maqedoni, edhe përkundër asaj që satelit të tij në Maqedoni të harxhuar do të thoja politikisht kanë premtuar se gjatë këtyre zgjedhjeve do të qenë aktiv. Dhe jo si subjekt politik, por si vartës të partive ekzistuese politike, u mendoj që zoti Kurti nuk ka luajtur ndonjë rol të theksueshëm dhe që të vijë deri te përçarja e këtij subjekti politik, por më tepër ka të bëjë me relacionet brenda partisë vetë, partisë politike dhe në veçanti relacioneve, për shkak se nëse ju kujtohet një kohë në vitin 2022 me sa mbaj mend, zoti Taravari doli në ora 11 të natës dhe tha kemi shumicë të re parlamentare. Dhe në atë kohë zoti Taravari doli në fotografi me zoti me si partner të koalicionit për të rrëzuar qeverinë aktuale, doli me VMRO DPMN dhe të majtën ekstremit në Maqedoni dhe kjo ka ndikuar shumë negativisht mendoj në pozicionimet e më të tjeshme të këtij subjekti politik dhe zoti Sela mendoj që këtë herë nuk arriti që të përballojë që subjekti i tij i themeluar siç është shprehur disa herë me gjatë të bëjë një koalicionim me VMRO DPMN në nesërme. E kuptoj. Megjithatë, a mund ta themi ajo që duket dhe nga faktet dhe nga gjithçka që është e provuar, e dokumentuar, që kryeministri i Kosovës po mbështet Arben Taravarin kundër Zjadin Selës. Kjo pasaj çon në përçarje të partisë, o në ndarje të partisë. Nuk po them gjysmë për gjysmë, po ndarje pra një pjesë e partisë shkon me Taravarin, pjesa tjetër mbetet me Zjadin Selën. A mund ta themi këtë? Po mund ta themi po me rezervë do thoja, por siç thashë edhe më parë, zoti Kurti nuk e ka një potencial të tillë për të arritur të përçarë një subjekt politik sigurisht të ishte unik i unifikuar e kam qarë. Zoti Kurti nuk do të arritë për shembull të nuk arritë të përçarë Bashkimin Demokratik për Integrim ose Lëvizjen Besa apo Alternativa. Blerim, vetëm për ta sqaruar për shikuesit, po, ndjesë për ndërprezit dhe për ta sjaruar për shikuesit. Mënyra se si e kuptoj unë të paktën atë që po thoni është që sa do të përpiqet zoti Kurti me njerëzit e vetë, me Benjaminët e vetë si shtat ju, nuk do të arrin që të përçaj një parti të madhe shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Të më thonë, problemi i tyre mund të vi nga brenda dhe nga shfrytëzimi një lideri si në këtë rast, apo jo? Dhe është më i hershëm do të thoja problemi. Po, nuk e ka filluar rënjët e problemit. Ka filluar të vloj ujë dhe të derdhet, por jo që ka filluar tani. Por shkak se problemet kanë filluar ata që ne që i kemi përcjell zhvillimet në Maqedoni, ka kohë që flitet për përçarjen ndërmjet Selës dhe zotit Taravari. E kuptoj. E kuptoj. Por ndërkohë, kjo lëvizje ka ndikim dhe ne pam sot në fakt dy episode të kryeministit të Kosovës që lidhen me Maqedoninë e Veriut. Doli në mënyrë dramatike, foli për përpjekje për atentat, për vrasjen ndaj tij në Maqedoninë e Veriut në Shkup. Ndërkohë që doli ministra e Brendshme e Maqedonisë së Veriut dhe tha që nuk ka pasur një përpjekje të tillë dhe prania e policisë ka qenë siç është në çdo rast, sepse duhet të jetë kur vinë zyrtar të lartë, kryeministra, president nga vendet e rajonit apo nga cilido vend tjetër. Si e kupton këtë? Se është më duket ndonjëherë si një lojë goxha e rrezikshme për të paraqitur si viktim kur nuk ekziston diçka e tillë, pak nëse ka prova për diçka të tillë. Unë me sa pash në radio televizionin e Kosovës jepeshin edhe të dhëna se në për rjetë sociale... Jo, e kemi parë, Blerim, e kemi parë atë që u dha, po. Atë ka shërbyer si, mendoj si indicje,
për të marrë masa për një siguri më të madhe të kriminisë, me gjithë sepse dhjetë fakti botërisht se një kriminisë kur qëndronë një shtetë tjetër, përgjegjësinë e marrë në shteti në të cilën qëndron e kam fjallën, po, merren masa, pa tjetër që merren masa si po. Në çdo vizitë të nivelit lartë, nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Pyetja ime është, pse zoti Kurti, në mënyrë kaq dramatike, flet për një atentat të paqen, për përpjekje cilat nuk ka prova që ekzistojnë, dhe për një përpjekje e cila nga vetë zëdhënësi, zyrtari i Ministrisë së Brendshme të Maqedonisë së Veriut hidhet poshtë. Dhe pse pikërisht e lidh me Shkupin? Se kjo sigurisht ju e kuptoni nuk i bën nder Maqedonisë së Veriut. Pse duhet të lidhet Shkupi me diçka të tillë? Sigurisht Maqedonisë nuk i bën nder, por edhe nëse zoti Kurti që unë dyshoj personalisht se dëshiron ta luajë rolin e viktimës, mund të jetë të ketë vendosur vetveten në një pozicion të tillë. Unë mendoj që informacionet që ka pasur shërbimet sekrete të Kosovës dhe bashkëpunimi i tyre me shërbimet në Maqedoni kanë ardhur te ndërmarrja e masave të këtilla. Personalisht nuk kam informacione shtese çfarë dhe si, por unë mendoj që masa që duhet të ndërmerre në raste të këtilla janë para ndales e një veprimi që mund të ndodhë. E kuptoj. Edhe një pyetje tjetër. Maqedonia është zyrtarisht në prag fushate zgjedhore, nëse mund ta themi kështu. Pritet që diku nga mesi i shkurtit, nëse zgaboj, të shpallen edhe zyrtarisht zgjedhjet, qoftë parlamentare, qoftë prezidenciale. Pyetja ime është, ne shohim ende, si më them, bisedime të nëndeshme jashtë larg syve të publikut për koalicionime. Si mendon se do të pozicionohen qoftë partitë shqiptare, qoftë partitë maqedonase? Po, tani më po shifën gjërat, partia opozitare për momentin Maqedona se vëmërot do përmënde edhe lidhja social-demokrate në pushtet do të shkojnë të vetme, edhe pse në bërthamën e tyre ka një numër të madhë të partive më të vogla politike Maqedona se e kam fjallën, ndërko që të shqiptarët mendoj që bashkimit demokratik për integrim do të jetë e vetme në zgjedhjet parlamentare, ndërsa zotit Taravari së bashku me Aliancën Alternativën dhe partijën e 20 me gjitit do të jenë së bashku. Pjesën e tita aliancës, pjesën e tita aliancës, se kemi dy tani. Pjesën e tita, këtu da është atë të themë, dhe nuk e përjashtoj mundësin që edhe zoti Sela të marë pjesë në zgjedhje në si veçantë, do më thonë, asmë në taborin e opozitës dhe asmë me bashkimin demokratik për integrem. E kuptoj. Me lësë dëmon, mendojnë që do të ketë në një koalicionim apo marveshje parasidore? Me lidhjen social-demokratet të Maqedonis do të bëhen përpjekje që të arrijet president, zgjidhja për bashkët për president konsensual si që ishte në vitin 2020, ndërko që për zgjidhjet parlamentare nuk mendoj se do të shkojnë së bashku, përshkak se matematikat kanë rezultuar se do të dëmtoj edhe nga pala shqiptare, subjektit politike shqiptare, po nga në tjetër do të dëmtoj edhe lidhja social-demokrate e Maqedonisë në një bashkëpunim para elektoral me parti politike shqiptare. Kjo përshkak se do të forcante edhe më shumë nacionalizmin dhe kartën nacionalisë të vëmërot të përbanesë, duke cilësuar lidhja social-demokrate të Maqedonisë se është e afërt me shqiptarë dhe këtu na e morën shtetin dhe popunojnë kundër interesave shtetërore dhe sigurisht kjo në kontën e vëmëro dhe përbënëjës do të ishte një fitore e madhe. E kuptoj. Blerin, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderit shumë. Gjithashtu falenderit. Falenderit juve.